Je rahat në shtëpinë tënde, po lexon në internet. Paprit mas shet diçka që ta ndal frymën. Sulm. Një sulm i papritur ndaj teje. Nuk ndjehesh më e sigurt. Shikon trupin tënd në internet, por nuk janë foto që i kish përndati. Fotot e tua janë vjedh, shpërndar dhe janë bërë virale. Janë bërë publike. Askush nuk mërzitet që janë vjedh fotot dhe shpikti. Ai nuk është më trupi yt, por ti je ende ti. Dhimbja dhe traumat janë reale në botën e vërtet. Të thyen pa mëshirë deri në fund. Deri sa nuk mund të funksionosh më. Deri sa nuk i përqëndron më dot mendime. Pusqesha më nuk e fshet turpin që ndjen. Shtirësh që kjo nuk të dhem. Kërkon ndihmë nga kjo stuhi në internet me i fshi komentet dhe fotot e tua. Mundohesh me lidh botën virtuale me atë reale. Përballesh me një sistem të ngadalë të drejtësisë dhe me heshtje. Nëse dhimbja jote do bëhej këngë, ajo këngë do të kishte më shumë të drejta në internet se sa ti. A nuk mund të bëj më shumë për të mbrojtur trupin dhe imazhin tonë në internet? A mund të luftojmë për të drejtat e fotografive tona, drejtën e fytyrës dhe trupit tonë? Dënimet serioze për ngacmuesit e fshehur prapa ekranit janë të domosdoshme. Abuzimi nuk përfundon vetë aty. Bashkohu lëvizjes për ta luftuar atë. Vendosë shenjën Body Right kur të ndani fotot tuaja në internet.